Gospodine Pendarovski, najprvi... Zoti Pendarovski, a existon frik në kampin të uenga, mundësia e mos arritje së shkallës së nevojshme prej 20% të daljes së votuesve në zgjedhje? Unë mendoj se nuk do të kemi probleme me daljen e nevojshme të votuesve. E kam të qartë se kur në raundin e parë kemi 21.8% mund të ketë vështërsi në balotazh, por presim që ato 3-4% elementë të rëndësishëm të elektoratit tonë të angazhohen në maksimum dhe personalisht pres që dalja në balotazh të jetë mbi atë të raundit të parë. Dërsa sa i përket asaj se kush dështoi, vlerësoj se ka të bëjë me lodhjen e votuesve në përgjithësi nga politika. Kishim zgjedhje parlamentare në 2016, lokalet në 2017, në 2018 votime për referendum dhe tash bëhet hera 4 që dalim në zgjedhje brenda 4 vitesh. Me siguri këto ka dështuar entuziazmi i qytetarëve që për mua është plotësisht e kuptueshme. Pastaj elektorati vërtet në Maqedoni është më i vogël se sa i që figuron në letër. Sigurisht që nuk janë 1.808.000 votues të cilët jetojnë këtu. Si e shikoni qasjen e BDI-s në këtë fushat? Partia bërë një fushat të ndarë nga ju në raundin e parë, ndërsa tash nuk duken që po angazhojnë dhe aq në fushatën para balotazhit. A ka mos marveshje në mes partnerëve të koalicionit qeveritar që do të reflekton të më 5 maj? Ne, nema me zajedniçki mitinzi, zato shto konceptot në kampanjat e beshe takov? Jo, nuk jeshim një tingje të përbashta, sepse koncepti fushatës ishte i tillë. Mua më mbështesin edhe PDSH-ja dhe alternativa dhe nuk kam shkuar as në mitingjet e tyre. Njerëzit e tyre kanë ardhur në mitingjet e mia. Kështu që përveç kryeministit Zoran Zaev në takimet e mia nuk do të shihni as funksionar të tjerë të Lidhjes Socialdemokrate. Ndërkat sa i përket shfaqjes të BDI-së, unë jam i kënaqër për kundër spekulimeve se BDI-a nuk do të angazhoj maksimalisht, si që kishte spekulime edhe për referendumin e vitit e kaluar se nuk kanë dhën atë sa duaj. Mendoj se BDI-a në raundin e parë ishte në kuadrë të mundësive reale aktuale politike, si kundër dhe parti tjera shqiptare që më mbështesin dhe të tjera nga 31 gjësej. Pres që BDI-a të dalë dhe më mirë në balotazh, si kurse edhe pjesëmarrës të tjerë në koalicion. Kryetari BDI-s Ali Ahmeti të paktën 10 herë ka folur në përtakime dhe mitingje, duke dhe mbështetjen maksimale. Nuk mendoj se BDI-a luan një lojë të dyfisht. Zoti Pendarovski, çka ju premtoni shqiptarëve ose si do t'i përfitoni votuesit të cilët ja dhanë votat zotit Lerim Reka në raundin e parë. Ne samo oni është glasa za Reka, tu ku oni është shto ostana doma. Jo vetëm ata të cilët e votuan Lerim Rekën, por edhe ata që qëndruan në shtëpi. Koncepti im, sa i përket për bërje se Maqedonis, apo sfar shteti paramendoj unë në të armën, nuk ndryshan për vitesh. Në vitin 2014, kur dola për kandidat presidencial, mora po ashtu një numër të mirë votash shqiptarve, donë se rrethanat ishin krejtësisht ndryshe. Votu si rëndom shqiptare një konceptin një shtet për të gjithë. Unë ofroj këtë një shtet ku nuk do të ketë padron dhe qira gjina po të nënreditur, as qytetar të rendit të parë e të rendit të fundit, ku nuk do të ketë komunitet etnik të rendit të parë dhe të rendit të dytë atë të tretë. Kështu që kjo përfshirje në shtetin dhe shoqërinë e Maqedonisë është receta e vetme për suksesin e këtij vendi për të gjithë këtu. Shqiptarët janë komunitet të rëndësishëm dhe duhet të gjejnë vendin e tyre edhe në institucionet e sistemit. Që ta duan këtë shtet, që të jenë më lojal ndaj shtetit. Shteti duhet të tregoj se është edhe atyre dhe jo vetëm i dikujt, po shtet i të gjithëve. Ne samo država na nekoj, ku država na sita. Është zhvilluar një fushat kundër jush në veçantinë në rrjetet sociale duke ju paraqitur si eksponent të pushteteve që kundërshtonin shqiptarët në të kaluarën jo shumë të largët. Kush po e bën këtë? To se znaje kojko pravi, to a mislim dhe këvo neko ku navrët. Dijet kush e bën këtë. Këtë e bën shtabi i VMRO DPMNE-s. Njerëzit që më parë ishin pjesë e regjimit të Nikola Gurevskit për gjegjes për propagandat. Shtapi i VMRO-DPMNE-s i tërzon ato video që të përkthejë në Shqip tek një parti e cila e mbështet Zotin Reka dhe tek si bazitat të tjerë të tyre. Pra bëhet fjaj për regjistrimet e fabrikuara në shtabin e VMRO-s dhe që shpërndohen tek një pjesë opozitës shqiptare. Më vjen keq që disa njerëz të cilët i një dhe më njohin rënë prej këtyre provokimeve, që me gjas duke dashur të fitojnë sa më tepër vota hyjnë në një propagandë që ishte model i Mialovkit dhe Gruevskit para disa vitesh. Fatmirësisht që jemi vend i vogël dhe njihemi. E di njerëzit se kush kam qenë në të 90-tat dhe sot edhe e din se nuk kam qenë këshilltar i Johan Tarçulovskit, por kam qenë këshilltar për siguri kombëtare i Boris Trajkovskit, i cili e bëri marrëveshjen e Ohrit. Për fat shqiptarët sipas anketave nuk u besojnë këtyre gjërave. Një pjesë opozitës shqiptare nuk duhet të bije prej propagandës së VMRO-DPMNE-s, e cila dihet se çfarë synimesh ka kundrejt shqiptarve. Një deputet i saj është kriminal i dënuar nga gjykata e Hagës.
Sa kanë ndikuar apo mund të ndikojnë zvarritjet në fushën e legjislacionit amnistia për 27 prillin, mosmarrveshjet rreth së ardhmes prokurorisë së posaçme në rënjen e mbështetjes për pushtetin dhe për ju si kandidat i saj? Sigurisht. Në vitin 2016 unë isha partës i listës për deputet dhe ne premtuam shumë gjëra, por askush nuk besonte se pikërisht në mandatin tonë do të zgjidhet problemi i emrit të vendit. Se do të arrijen marveshjet me Bulgarin, ligji përgjuhet si pjesë e fundit e marveshjes së orit, ndërsa 6 muaj nuk mund të merrnim vendet për çka na kishin votuar, me që VMRO dhe PMN-ja nuk lejon të transferimin e qetë të pushtetit. Se do të kishim ndryshime kushtetuese dhe kjo harxhoi mjaft energji dhe me të drejtë, pasi që u zgjidhen probleme strategjike për t'i hapur dyert e Evropës për të gjithë ne që jetojmë në këtë vend. Megjithatë, kjo i ngadalsoi reformat brenda, në veçantin e aspektin e legjislacionit. Edhe çështja e 27 prillit është e paprecedent. Nuk mundim të besojmë që në Evropën e sotme dikush të hyjë në parlament dhe të rratë deputetët apo partia në pushtet të organizojë huligan që për pak nuk vran ndonjë prej legjislacionëve. Ndërkaq lidhur me ndryshimet kushtetuese, VMRO dhe PMN-ja paraqitej me një retorik të skajshme nacionaliste, antiperëndimore, antishqiptare. A mund të ketë më shumë dobi opozita apo pushteti nga dështimi eventuali balotazhit që me siguri do të qonte në zgjedhje të parakohshme? Unë mendoj se dëmin më të madh do ta kishte shteti, sepse do të ishte pamundur të merrni datën nga Bashkimi Evropian për bisedime në qershor, nëse nuk do të mund ta zgjidhin presidentin e shtetit. Nëse një shtet nuk është i aftë të zgjidhë bartësin e funksionit më të lartë, si do të bidni se do të bëni reforma? Në këtë rast, dëmi kolateral do të ishte për vetë Maqedoninë. As pak nuk mendoj se opozitës dhe pushtetit i përgjigjen zgjidhjet e parakoshme tash. Çfarë pasojash do të kishte në drejtim të integrimeve të vendit drejt strukturave euroatlantike nëse nuk do të kishin sukses zgjedhjet presidenciale? Ako ne uspejme të izbereme presidentin e državata, nashë të portfolio. Portofoliu ynë do të ishte më i varfër kur ta shqyrtojnë miq dhe partnerët tanë evropian. Megjithatë, nëse ndodh ajo që opozita të fitoj zgjedhjet më 5 maj, kjo do t'i pengonte proceset reformuese, sepse koncepti i saj dhe i VMRO-s është Maqedonia për dikën dhe jo për të gjithë, që është një politikë agresive nacionalistike liste që do të sillte tensione me komunitetin shqiptar. Ky vend në vitin 2005 mori statusin kandidatit për antarësim në Bashkimin Evropian, më së shumti për shkak të zbatimit të marrëveshjes së orit. Tash jemi para portave të NATO-s dhe presim datë nga Bashkimi Evropian, fal marrëveshjes së Prespës dhe ligjit për gjuhët. Që të dy dokumentet, Siljanovska i mohon dhe ato i sulmon fore shumë kryetari i VMRO-s Miskovski. Nëse ata vinë në pushten, nuk do të sillen më ndryshe se sa që flasin në këtë fushat. Jam i bindur se ata ashtu e paramendojnë shtetin. Ata flasin për një Maqedoni të Maqedonazve dhe floskulat të shekullit të 90. Regjimi 11-vjeçari Gruevski të vërtetoi se me ta nuk mund të shkohet për para drejt BE-s dhe NATO-s. Do të se përpichen të nabindin se janë për integrime euroatlantike. Vi благодарам, господин Федерарски, за интервјуто.